Blau. Wieder schön geredet. Ich hab dich auch gesehen. Ich hab am Bertet. Nuk munesh me mit, statt so eine Wett. Nëse dikush do të me bërtit, unë do na me të bërtit ty, jo ti mu. Tani e takum Nolin edhe Metën kështu, për palidhje. Cili Nol? Noli, bre, ai muzikanti që kish banu te jo. Sa është e komplikume, e ki kompliku vetë. Qka karin tempo dok na unë t'ju shfalerë që më kia?